Përshëndetje nxënës, mësimi për ditën e sotme në lëndën e matematikës për klasën e 8 kemi përzgjedhjen dhe grumbullimin e dhënave. Përpara se të fillojmë me përzgjedhjen dhe grumbullimin e dhënave, është shumë e rëndësishme që ne të shtrojmë një pyetje. Pra, duke ushtruar kjo pyetje, do të përzgjidhen dhe do të grumbullohen të dhënat në lidhje me pyetjen që është bërë. Atëherë, pa humbur kohë, mësuesja po i kalon mësimin duke sqaruar shembullin e parë. Atëherë, cili është ai? Altini dëshiron që të mbledh informacione se në cilën minut në përndeshje të ndryshme zhvillohet goli i parë. Pra, edhe njëherë, Altini dëshiron që të mbledh informacion se në cilën minut të ndeshjes shënohet goli i parë. Ai nuk do të studioj vetëm një ndeshje, por do të studioj disa ndeshje të ndryshme. Atëherë, na kërkon ndihmë Altini që ne t'i tregojmë një mënyrë se si ai mund t'i grumbulloj këto dhëna. Ne Altinit do t'i sugjerojmë dy mënyra. Mënyra e parë është kjo, që Altini të jetë prezent vetë fizikisht në përndeshje të ndryshme dhe të marrë shënim kur shënohet goli i parë. Mirë, po kjo gjë është pak e lodhshme, është pak e mundikshme, kërkon kohë, kërkon para, ndaj nuk do t'i sugjerojmë këtë si mënyrë më të mirë. Por mënyra më e mirë që ai mund të mbledh këtë informacion është duke i marrë të dhënat nga interneti. Pra ai mund të marrë të dhënat nga interneti se kur është bërë goli i parë në ndeshje të ndryshme. Dhe duke marrë këto të dhëna për secilën ndeshje, ai mund të japi një rezultat se me afërsi kur bëhet goli i parë në ndeshje të ndryshme. Atëherë, çfarë është popullata? Popullata është gjithçka që ne do të studiojmë për t'ju përgjigjur një pyetje të caktuar. Pra edhe një herë po e theksoj, çfarë është popullata? Popullata është gjithçka që merret në studim për t'i dhënë përgjigje një pyetje. Mirë, po është e pamundur që ne të merremi me gjithë popullatën. Popullata ka një numër shumë të madh individësh. Për këtë arsye, gjithmonë merret një mostër nga kjo popullat ose ndryshe quhet kampionim. Kampionimi do të thotë që ne po studiojmë një numër relativisht më të vogël se sa popullata dhe 30 deri në 50 persona është mjaftueshëm. Pra, kampionimi mund të përbëhet nga 30 deri në 50 persona. Kalojmë tek shembulli i dytë. Çfarë thot ai? Ana dëshiron të mbledh informacion në shkollën e saj, e cila është një shkollë e madhe, se cilët merren më tepër me sport, merren vajzat apo merren djemt. Atëherë na kërkon, pra Ana na kërkon ndihmë se sa do të jetë kampionimi i saj. Pra, sa persona mund të marrë ajo në studim në mënyrë që ajo të marrë një përgjigje të caktuar dhe kjo përgjigje të jetë një përgjigje afër përgjigjes reale. Atëherë, si do të veproj vajza? Me që shkolla është e madhe, ajo përbëhet nga klasa e 6, përbëhet nga klasa e 7, nga klasa e 8 dhe nga klasa e 9. Dhe për secilën grup mosh, pra për klasën e 6, ajo mund të marrë 10 vajza dhe 10 djem. Për klasën e 7 mund të marrë 10 vajza dhe 10 djem dhe për klasën e 8 dhe të 9 po të njëjtën gjë do të bëj. Pra për secilën grup mosh ajo të marrë nga 10 vajza dhe nga 10 djem. Që do të thotë që në total Ana të marrë 40 vajza dhe 40 djem në mënyrë që studimi i saj të dalë sa më i saktë, pra të dalë afër të vërtetës. Kalojmë tek shembulli i tretë. Drejtori i Hekurudhës dëshiron që të bëjnë një studim se sa të kënaqur janë njerëzit të cilët përdorin transportin hekurudhor. Dhe për këtë arsye, ai vendos që të pyes 10 personat që mbërrin ditën e hënë të parët në stacion. Atëherë, pse mënyra që ka zgjedhur drejtori i Hekurudhës nuk është një mënyrë e saktë e grumbullimit të dhënave? E para, ai po pyet 10 të parët që vinë ditën e hënë. Ata 10 të parët që vinë ditën e hënë, patjetër që do të jenë të kënaqur nga transporti hekurudhor, sepse ata do të udhëtojnë me tren, pra do t'ju ofrohet shërbim, sepse janë 10 të parët. Nëse ai do të pyeste 120 apo 130 apo dhe më tepër, pra një numër më të madh, do të ndodhte që mund të mos merrte dhe përgjigje të kënaqshme. E dyta,
ka mangësi në studimin e këtij drejtori, sepse ai po pyet vetëm ditën e hënë. Pse duhet të pyes vetëm ditën e hënë? Ai mund të pyes edhe gjatë ditëve të tjera të javës. Dhe e treta, kampionimi që drejtori ka përdorur është shumë i vogël. Pra, nga gjithë moria e njerëzve që përdorin transportin hekurëdor, të pyesësh vetëm 10 persona, nuk do të dalë një studim i vërtet. Atëherë si mund ta përmirësoj ky drejtori studimin e tij? E para fare, duhet të rris kampionimin. Nuk duhet të pyes 10 persona, po duhet të pyes më tepër. E dyta, nuk duhet të pyes vetëm 10 personat që vinë të parët, por duhet të pyes gjatë gjithë ditës. Dhe e treta, nuk duhet të pyes vetëm të hënën, por duhet të pyes gjatë gjithë javës, dhe e të fundit fare, studimin ai nuk duhet që ta kryejë te transporti hekurëdor, se sa të kënaqur janë njerëzit, sepse ata që vinë në transport atje në stacion, do të thotë që e përdorin transportin hekurëdor. Por duke dalë në një rrugë kryesore, supozojmë në qendër të qytetit, ai aty të pyes personat se sa janë të kënaqur ata me transportin hekurëdor, dhe aty do të marrë një larmishmëri përgjigjesh. Atëherë ky ishte mësimi për ditën e sotme të dashur nxënës. Ne në këtë orë mësimore morëm temën përzgjedhja dhe grumbullimi i të dhënave. Aty në librin tuaj keni shumë ushtrime për sa i përket kësaj teme dhe mundohuni që të merrni detyrë shtëpie 2 prej tyre. Ju uroj një ditë të mbar.